është edhe një pyetje tjetër, çka është bidali? Cili është definicioni, si e përkujzoni në fakt ju këtë bidali, domethënë? Kjo është një çështje thjesht, domethënë, fetare i cili ka nevojë për sqarime dhe kuptime. Bidat në përkthim do thotë shpikje. Shpikjet janë dy kategori, shpikjet në fe edhe shpikjet në jetën e kësaj bote. Shpikjet në fe janë rrethësisht të ndaluara. Pse? Sepse feja është e plotë. Al-yawma akmaltu alaykum al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sot thot Allahu në Kur'an, "Wa kam plotësuar ju fen. Wa kam plotësuar dhuntin dhe jam i kënaqur që Islami është feja juaj." Pra kjo është prej ajeteve të fundit që kanë zbritur nga Kur'ani. Edhe tregon se feja Islami është e plotë, nuk ka nevojë për shtesë, nuk ka nevojë për gjëra të reja. Në fe, domethënë namaz, në agjërim, në zekat, në haxh, në dhikër, në istikfar, në tobe, në elementet e fes, ritualet fetar, nuk ka nevoj për shtes. Kurse se i përket gjërave të kësaj bote, pa dyshim atëherë besimtari stimulohet që tjetë inovator, të shpik sa ma shumë për tjetu sa ma mirë, për të ndihmu sa ma shumë muslimanve edhe popullit, dhe më thonë musliman ku do qenë ata. Pra bidati është kjo, gjëgjë e re që nuk ka bazë në fejnë e Zotit, me të cilë njëriu mundohet të afrohet Zotit. Për çdo ibadet i cili nuk ka bazë në fe, me të cilin njeriu mundohet t'i afrohet Zotit, kjo është bidat, i urrejtun, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wa muhdathatil umur, rujuni nga gjërat e shpikura, fa inna kulla muhdathatin bid'a, se çdo shpikje është bidat, wa kulla bid'atin dhalala, çdo bidat është dhalalet, wa kulla dhalalet fi nar, çdo dhalalet çon në xhehenem, wal iyadhu billah.